me kërkesën e kryetarit komunës kemi thirr mbledhjen urgjente me një pikë të rendit të ditës. Në rend ditës kemi propozim vendimin për lejimin e mjeteve financiare për realizimin e projektit të kogenerimit për njësimin cilësisë së ndrojës qëndrore në Prishtinë. Së pari desha t'ju falenderoj për përgjigje në të ftesë urgjente, por ka qenë situata e tillë që nuk kemi pas mundësi me shku më tutje në projektin, po të mos ndodh kjo mbledhje. Do të flas shkurt për ta shpjeguar se si kemi ardhur deri te kjo situatë. Siç e dini, projekti i kogjenerimit është një projekt që diskutohet tani më jo vetëm pas luftës, por ka qenë diskutuar edhe para luftës në Kosovë si një projekt i cili do ta përmirësonte cilësinë e ngrohjes në qytetin e Prishtinës. Ideja kryesore ka qenë që të bëhet lidhja e dy gjeneratorëve të termocentralit B, pra B1-shit dhe B2-shit, të cilat do të lidheshin me termokosin dhe më nuk do të përdonin mazutin për ngrohje, i cili te momentit kër është themelu termokosi, tashmë çmimi është rriti kom për 1% i mazutit dhe kam rritë në nivelin për 700 euro për tonë. Arsyeja e dytë pse është bërë kogjenerimi është për shkak se sjell deri te reduktimi i shpenzimit të energjisë elektrike në komunën tonë, vlerësohet se dikun do të kursehen energji elektrike rreth 25-30% nga konsumi i përgjithshëm në komunën e Prishtinës. Dhe po ashtu, viteve të fundit, ata që kanë ngrohje, e dinë që ngrohja në qytetin e Prishtinës për shkak të smimit të lartë të mazutit, për shkak të problemeve financiare që ka pas termokosi, është në shu maksimum 6 orë në ditë, dikur për periudha 4 orë, dhe kjo na ka kushtuar 3 milionë euro në vetë, të cilat i ka ndarë zakonisht qeveria e Republikës së Kosovës, pra edhe pse është ndërmarrje publike komunale, qeveria e Kosovës e ka subvencionuar termokosi për pjeve të mazutit me shuma prej 3 milionë euro në vetë. Dhe po ashtu, çmimi i energjisë elektrike i cili, për ata që jemi inxhinier e din, 24 MW përdorim për ta kthyer diku në 110 MW energji termike, që do të thotë se përdorim shumë pak energji elektrike për ta kthyer pastaj në një fuqi e cila e ka kapacitetin që të ngrohë rreth 30-80.000 banorë të qytetit të Prishtinës. Momentalisht në rjet janë të lidhur 60.000 banorë, pra ekziston mundësia që të kyçim edhe 20.000 të tjerë me këtë kapacitet të lidhjes në B1 dhe B2. Projekti zhvillohet në 3 faza dhe është bo me ndihmën e qeverisë gjermane dhe KFV-s. KFV-ja ka qenë si këshilltar kryesor i termokosit, ndërsa ka pas edhe projekt steering committee apo komitet udhëhes në të cilin ka qenë të përfshira të gjitha palet të cilat ka qenë të involuar. Këtu bëjmë fjallë për një financim prej 14 milion euro, kostoja filestare ka qenë 30 milion euro, 14 milion euro prej Komisionit Evropian, janë do 2 milion euro prej Komunës e Prishtinës, ka pas financim edhe nga qeveria Gjermane, dhe ka pas një kredi që është marrë prej KFV-s në shumë prej 5 milion eurosh, të cilat krenën pas një periude grejës, dhe me thonë 2 vjeqare, kur termokosit të jetë financialisht regullë që në mënyrë që ta këthejt këtë kredit. Fazat e projektit janë një lidhja fizike dhe softverike me B1-shin dhe B2-shin. Faza e dytë është riparimi i 9 stacioneve të termokosit, i cili do të bëhet vitin e ardhshëm, pra kur 9 stacionet do të përmirësohen për të mund të bëjmë pompimin dhe të asjedhin ngrohjen cilësore. Dhe faza e tretë është zgjerimi i rrjetit të qytetit për 20.000 banorë të tjerë. Financimi 30 milion euro ka qenë për dy fazat e para, për fazën e lidhjes në termocentral dhe fazën e dytë me riparimin e në stacion. Pas një periudhe të prokurimit në vitin 2013, është zgjedhë këshilltari së pari i termokosit, cilë është një kompani gjermane që do të këshillon të termokosit në këtë fazë, dhe po ashtu projektin e ka fituar prapë me, si quhet, no objection prej KFV-s, sepse KFV-ja si donator dhe si përfaqësues si donatorëve ka qenë detyruar që ta monitorojë procesin dhe ta ndihmojë termokosin në sjelljen e kompanisë,
është që kompania gjermane Imtek, IM, mos përzihet sepse disa e kanë mënuar që është Imtek. Imtek është një kompani gjermane që e ka fitu projektin ka bërë një vizite. Kontrata është në shkru në dhjetor të vitit 2013. Ka qenë me kalendar me plan. Problemi kryesor që ka qenë është se generatorët në termocentralet Benje dhe Bëdy janë prodhuar nga prodhusi francez Alstom dhe ka qenë kërkes e kekut që askush nuk mund ta bëj riparimin apo ndryshimin në kek përveç se Alstomi që është prodhusi generatorëve sepse e një mësë mirë i ta. Gjatë vitit ka ndodhë disa shtyrje të projektit të cilat janë kanë qenë si subjekt i kontestit në mes të Termokosit dhe kompanisë Imtek. Jo, qeveria nuk ka bërë shpërsimin me kohë, njëra ka dalë këtu një liqe që nuk ka qenë i parapam. Me gjitha, ato pengesa e me njanu, por si pas kompanive të ndryshme, ka ndodhë që dënesa të janë fajë ose i Imtekut, ose i Alstomit, ose i Kekut, por kanë fillu që ta fajsojnë njëra tjetër. Situata ka orë dhere në këtë fazë që nuk ka qenë e mundshme të lidhët bëjnë njëshë dhe bëjnë njëshë në të njëjtë në kohë si vjetë. Pra ndaj ka qenë e planifikuar që gjatë në bylljes të regull të bëjnë njëshët si vjetë të përfundoj lidhja në bëjnë ne me kusht që bëjnë njëshë të lidhët bëjnë nashëm, por ta kemi bëjnë njëshën si vjetë në mënyrë që të vazhdohet me kogjerenema ku me ndërojë. Arsyeja pse ka qenë që të fillohet të bëhet si vjetë është edhe një tjetër, që nuk ka pas mjetet të ndara të tjera për mazut në rast të dështimit të kogjenerive. Pra asë në buxhet nuk i kemi pas të parapar, ka qene parapar dhe kemi bo me drejtorinë e finansave që si vjetë të ndajmë 600.000 euro, 100.000 të mokosi vetë dhe 500.000 që kanë qenë pjesë e regulimit që e kemi votu herën e kalume, që të plehet mazut si rezervë për ditët në të cilat për shambull nuk funksionon dhe njëshit dhe prap duhet të ty në ndrojet të benishit. Dhe kam pa disa takime me Kekon të cilët e fajsojnë një tekon për Vonesa. Në ditën e fundit kur ka qenë një mbyllur Benishi, është bo lidhja fizike. Modejnë momentet e fundit të kona ashtu që ka marrë mjetët e fundit dhe është lidhë dypi në termocentralin Beni. E kam provu, njerë ka pas pak probleme, e një frigu krej që bo kësët së pekjaj Arben Gjuka 120 drili i ka pas në sekund, me gjithë ta o stabilizu dhe tash ajo është testu që mund të punoj me atë lidhje fizike që është bërë. Por tash që ka ndohë, softveri i cili ka pas, para pomë kogjenerimin, ka qeni me ndumë për dy njësi, B1 dhe B2 bashkë. Dhe tash ka ardhë ikon para dy jove, i teku me kërkes që nuk mund të bëjmë fillimin e kogjenerimin si vjetë, në qoftë se softveri nuk modifikohet për të ndarë, për të funksionu vetëm benishe me atë softverë. Dhe kalam me kërkesën që neve në duhen 6 ditë dikun që të bëjmë këtë intervenim softveri. Ata në thonë neve që janë të mbarën shumë prej Alstomit, sepse Alstomit kryte i punën, Alstomit të tim teku janë vënu, për situata ka arë që tjetë 6 ditë më mbyllë apo jo. Kjeku ka thonë në ato 6 dit, 4 dit janë ftohje, prej momentit kër ndalët termocentralit e një, nuk ku zënë këtë kush me prej gjesa të ftohët totalisht, dhe pas asoj janë edhe 2 dit të tjera, të cilat momentin kër lidhët i nevojitët blokut bëni për me ristartu, pra që përvon ato testet ftoft në zet, si që da ka shpiku, dhe kjo vjen dhe tek totali prej 12 dit. 12 dit, ka orë Keku me kosto se sona kushtojnë për dit ndalja e blokut B1 dhe po ashtu kostoja që duhet i pakuhet kelsit si pasoj e ndaljes së jo të regull të B1-shit me që rast ata duhet të pakuhet qmim të importit që ta shkohet dalim të madhë prej shmimit të cilin kelsi e merë dhe në gjithin në kliki prej Keku. Dhe në këtë moment ne kemi taku bashkë me Ministrin Fadil Ismaili dhe po ashtu me Ministrin Beçaj disa herë kompanin, deri sa kemi arë në një situatë kur në një takim filluan se cila njëra tjetër të thotë këj ka përgjësia i ka përgjësi, ne kërkuam që të gjitha këto palë, Kets, Imtek, Alstom dhe Termokos të ravin me një letër me cilin ata kërkojnë se sa kushton kjo kosto e ndaljes Termokomunon të Kekut për 2 ditë.
pas diskutimeve që i kam pas në breshme, ata kanë arë që me çmimin që kushton 4.670.000 €. Ne kemi kërkuar prej tyre garancë që nëse zgjatet kjo për mbi 12 ditë që ata ta paguajnë vetë, megjithatë as Iteku, as Alstomi, as janë as kanë pranuar me marrë përgjegjësinë, dhe u detyrum që me ministrin të kemi një vendim, ose të tentohet me rrezik të provohet lidhja e kogjenerimit me qasë përfitimet për qytetarë janë tepër për mbaja, e shpjegua, përveç që do të kemi ngroje 24 orë në ditë, kosto janë shumë e lirë për termokosin dhe do shtë ave mund të rikëndelet financiarisht, pra ka qene bazume në atë drejtim, dhe po ashtu reduktimi për 25% të konsumit energjisë elektrike në Prishtinë, do të thotë që Kosova do të ketë më shumë energji elektrike gjatë nimit dhe nuk do të ketë nevojë për ndalje të energjisë elektrike. Ministri Beqa dhe Ministri Ismaili janë zotuar që të ndajnë 2.5 milionë € për të paguar një pjesë të kësaj ndalje, ndërsa kanë kërkuar nga komuna shtasirën në kuvend komunal kërkesën për të vulluar 2.7 ose 2.1 milionë € për ta vullu. Të prangë të në mesnatë është të bëllë, është të ndalë Benishit, dhe me thonë që dikun sot ka arë në mëngjes punëtorë të Alstomit, nesër mund të filloj puna në adaptimin e softwareit, dhe që ose gjithë shka shkojmë në regull, me datën 18, Benishit do të shohët prapë, ndërsa me datën 24 nëntor, pas testimeve, do duhet që ta kemi ngrohjen e parë në Prishtinë me kogjenerim. Natyrisht kam bërë diskutime më vonë për KEK-un, për mënyrën e pagesave për energjisë elektrike dhe si do ta çmimi i ndrohet, për ndryshe nuk do të ndryshoj, do të jetë 1 € për metër katror, për ka qenë, mirë po do të ketë natyrisht shumë shumë ngrohje. Komiteti aksionarëve të cilën ky kuvend ka votu dhe të tre që kanë qenë, ka vizitu 3 herë të më posë si vjetë, edhe punimet njerë, edhe në Benish, kur e kam bo lidit dhe para se të bojë lidit, edhe në punët që janë shëndu. Dhe ajo që duha të theme që ja kam thonë edhe kompanisi, që i kam thonë edhe KPV-s. Që ne, pa marë parasysh se që ka vendosim sot dhe si shkon kjo, do të kërkojmë përgjegjësi ligjore për cilën do vënesë që është kaku. Ashtu jemi në kontest, ashtu i Iteku ka kërku për i termokosit kompenzim për disa vënesa, do të shofim të gjitha mundësit, dhe këtë e ka thonë edhe KFV-ja, që të ndjekim të gjitha masat ligjore që ne i kemi në dispozicion për të gjetur përgjegjësi për vënesat e tila. Këtë zotime kemi marë prave nga KFV-ja. Po ashtu ja kam thonë edhe ambasadës Gjermani që kjo të kjo marë parasysh që është monitoru të kohën, të apërdorin edhe ata ndikimin e vetë në mënyrë që posaçërisht këtë projekt ta qojnë drejt fundit me kosto minimale. Kjo është pjesa e parë, për 2.7 milionë. Pjesa e dytë vjen si pasoj që si vjet kontrata që është ka qenë e draftume, Komiteti Udhëheqës ka vlerësu dhe pas kërkesave të kompanisë është vlerësu se dikun kostoja e projektit nuk është më 30 milionë €, po është 37 milionë €. Që ka ndodhë kjo rritja për 7 milionë € për shkak të shpenzimeve të paparashikuara, për të cilat qeveria Gjermane në negociatët që i ka pas me qeverinë e Republikës Kosovës, ka thënë se janë të gatshëm që ta financojnë pjesën më të madhe të kësaj shtese, duke mua parasysh që është një prej projekteve më të rëndësishme që edhe ata kanë marrë si financim, dhe i kanë marrë 4 milionë € me kërkesën që tre të tjera të zotohen nga Qeveria Republikës Kosovës dhe Komuna Prishtinës. Komuna Prishtinës është zotuar për 1 milion € shtesë vitin e kaluar, dhe kemi kaluar më për vitin 2015 dhe kemi kaluar në buxhet për vitin 2015, Qeveria Republikës Kosovës i ka zotu 1.2 milion, sepse ka thonë që nuk kanë më shumë, me qëras kemi mbetë në minus prej 800.000 € dhe kemi orë dhe një situatë ku ka marrë edhe letën nga KFV-ja që në qëse nuk gjindët zotimi për ato 800.000 €, atëherë dhe Qeveria Gjermane do t'i tërgjekë atë donacionin prej 4 milion €. Kërkesa jonë si ekzekutivë është që ta përdorim të tri regullim dhe t'i fusim edhe ato 800.000 € si vjetë, pasi që i kemi mjetet
dhe me qëras, ato, ashtu ashtu mendoj se du t'i paguim ne si komun, pra në vend se t'i gjejmë vend vitin e ashëm, është mirë që këtë pagesë ta bëjmë si vjet. Pra, kërkesa totale është për 2.170.000 për këto mbyllën e kek termocentralit BNE, një pjesë pra shtesë 2.100 të qeverisë, dhe 800 euro për ta bashkëfinansuar pjesën e projektit, cila ka të bëjë jo vetëm me lidhje në BNE B2, por edhe me riparimin e në stacione, pra total për 2.970.000 euro. Në arsyetimin i keni të vendosur edhe për ingarën mere, pjesa më e madhe, posaçërisht 2.170 që është pjesa kryesore, merren prej granteve të qeverisë, ta kemi bënë diskutim me ministrin Veçaj, dhe me thonë nëse në fund kemi dhe po ashtu parashikimi ka qenë që do të kemi një pjesë të mjetëve të pashpenzuara që këto të përdoret, por deri sa kjo pjesa dhe 800.000 euro e kemi të ndarë 300.000 prej grantit, 800.000 prej të hyrave me banake, për shkak të përqindjeve të cilat janë të lejuara me ligj, pra që mos të ketë vlerë më pa ose 25% të ndikimit negativ si që pojmë llogarinë. Në që se votojmë këtë, Ministria Financave sot do të përgjigjet e njëherë, për shkak se kemë kuajmime e import të rrymës, e të cilat kanë nevojë në mënyrë që të paguën, me arsyme me cilin janë kontraktu, kanë nevojë për mjete. Si që kam thonë, në asë njëherë nuk jam sotu se do t'i paguaj, kam thonë se sot i një orë është të pasjellën në kuvernin komunal. Mendoj se ky projekt është një pjek për Prishtinën, është një prej projekteve të cilat kësha qytë më të qëlluar në vitet e fundit, duke shpresuar se do të funksionoj, sepse jam bërë të qëta analizat, kjo me të vërtet do të regulon të situatën tjeshëm në komunën tonë sa i përket në ngrohjes energjisë elektrike, eficiencës dhe po ashtu edhe kostës të ngrohjes. Faleminderit. Një kamerandë ditës që kemi sot në urgjencë, për që në dhe jemi dakordur me takimet e më hershme, dhe është pikë urgjente sepse jemi hi në faktisht kohën kur do të kemi ngrohje edhe në qytet nuk kemi ngrohje, sepse faktikisht është ajo koha kur do të kemi ngrohje, ka fillu kurse nuk kemi ngrohje. Projekti i cili e arsyetoi edhe kryetori dhe pas edhe dhomë është një prej projekteve kryesore që është në vazhdimësi të projekteve të këtë kundës në Prishtinë, një projekt që ka një shumë të madhe dhe është jetë e për qytetin e Prishtinës, sepse në kontinuitet vitet para pake kemi pas probleme me ndrojje, ose me intervenime nga qeveria edhe nga komuna me subvencionim të ndrojës. Grupi parlamentarë e BDK se ka shqyrtuar dhe ka analizuar mirë, nga sonë që është projekt jetik dhe gjithësësi duhet të përnohat për fillimin dhe implementimin e këti projekti edhe qytetarë ta ndijin këtë projekt. Problemet pse kemi mëri në këtë situatë, faktikisht kryetare përmendi që jenë qashtje që e bartë në përgjithësi prej parve që jenë prej administrojnë të imë te kërën te ku te keku, keku te të termokosi, po kemi arë në një situatë në tërën për të diskutojnë për është moment i fundet. Këtë mund se kemi diskutur më herë. Për në drejtën, mund të kërëtare, jakëm të rjekë një vrejtën, kuptimin ose sugjerimi që shkohën në muaj edhe nuk e ka vizituar ende prej projektin kryesor që përfilluat në komunën e Prishtinës. Pa e marra element që ndoshta ishtë ndiku edhe ishtë kry më herët, po një informat tjilë se kemi pasë. Qashtja që kemi ardhë në këtë qëtatë dhe do të ndajmë këto mjetë, unë konsideroj që projekti është jetik dhe këto mjetë do të ndahëm. Jem të ndahëm e prej kategorive nëse shemi prej kategorive bugjetore që jenë grant për investime kapital. Do t'eshte shumë mirë që këto projekte të cilat kanë qenë të planifikume të ishën të krytë, sepse kemi pas mjetë e detalake, po kemi arë në një situatë, ato vrejtjet e ma hershme që i kemi dhonë, që do të besin mjetë nga grante. Dhe në këtë situatë është ma mirë ato mjetët shfrytëzohen, i këtë rast, sepse unë Prishtina, unë qytetare, së unë tash asë vetëvendosi, asë LDK-i, asë po unë qytetare, do ato mjetët sepse kështu ashtu do të shkonim në suketë. Pjesa 2.170.000 që të është pjesë të cilën e kemi diskutuar, kemi marrë në material, ne kemi diskutuar edhe në grupë qashtjen e 800.000. Është pjesë e ndarjes së mjeteve të cilat realisht janë për
këtë pjesën e 7 milionëve që e bënani kryetare për rekonstruim të vjetët dhe pompat. Ne e diskutuam në komitet, po duhet e sharej të përse në komitet ne e marëm këtë që është mjetet e fundit që japëm. Pra 1 milion që për 2015 që në pëmbetë. Sepse 7 milion që nuk mjullot, 4 milion janë të KFW-s, 1 milion e bëshën qeverisë, kështu që 1 milion e të qëri bjenë Prishtinës. 800 që po ndohat nuk pëhirët 1 milion që, se ne e diskutuam në Komitet për Politike Finale. Qashtja tjetër, lejimi vjetëve, kërë pjesë atë, pika 2 vendimit, thot, nga siguruar nga pozicioni, apo transferi bërë nga dorja një kua një gati lështë, është pak si formulim është po e gjithi ndarën e nga të ndikua negativisht e jepë sepse nuk janë realizua projektet edhe nëse vesin ato, sigur është ndikua negativisht. Dhe për atë e grupi parlamentarit dhe të se ka shqërkua e ka analizua mirë dhe të ta për plakë. Ka njës. Do të shprej, s'pari një një ojen për gjithë grupe të asambles dhe me cilë kemi komuniku prej të prajnë të se të risot, njëmë që të mundësohet të këtë vendimi rëndësishëm për qytetin Prishtinës. Kogenerimi besoj është një prej projekteve të rëndësishme si për shërbimin e ngrojës, ashtu edhe për kursimin e energjisë elektrike, cila është po ashtu vi e synuar nga Bashkimi Evropian gjitha ndaj në projekte. Konsideroj se këtë projekt të ta përkrojnë, është fati mirë që qeveria Gjermane ka gjetë mjetët që ta finansoj pjesën në kohën të projekti, kemi ardhë në situatën që në jemi dhe mendoj se duhet për kras shumë e propozuar nga shpenda dhe qeveria e Kosovës. Që konsideroj se duhet kërku përgjecija ashtu se që kuzotua kontrolën e mjetët nga ata që ka shëruar në këgjensi. Dhe duhet heci në tukje. Që qyteti Prishtinës e ka të mëzdoshme që të kryqet në këtë projekt, që kemi nevoj për ngroje, këtë projekt do tjetë fat mirë për gjithë në nejë, dhe tua edhe një herë për të tentoj se është mirë që brenda këti vendimi ne ku i cilin dy probleme. Nuk e pas parasysh interesin e qytetarëve, sepse jemi të dishëm se është kjo vendim është sjellë në një moment kritik, do më dhënë pas afatëve të duhur angështa, edhe nuk e di është, e kam dhe një pyjtë shtetë, është atë përkretare me a ka mundur që kjo vendim të mire ma heret, sepse paka shumë kemi pas shreja për një gjithë të tjilë, kemi pas paralelime se mund do një gjithë të tjilë, e tani jemi fëtu me një mlerë e urgjete dhe ne du të dëshirojmë të i dëmë qytetarë në të fëtarë, që kemi parasysh interesin e tyre, ndonë se për dëmëtojt interesi i budgetit dhe i fondeve publike që është, për shkak keq menaxhimit të dikujt, e për cilën ne duhet të kërkojmë përgjegjësi. Ne jemi ftuar sot në një mbledhje urgjente dhe po reagojmë kështu, edhe pse po shoh se shumë urgjent jemi ftuar sot që edhe ju s'keni mbrin në gua ato emblema të flamurit kombëtar, nuk e apo keni ndruar se mbrin edhe. Po shaluçë mos na vjen në pozita të tilla. Mos na vjen në pozita të tilla, to është shapat. Mos na vini pozita të tilla, por ne do jemi në me vendosur ka shpejt sepse mendoj që çështje shumë ndihshme për këtë dikush duhet ja pozici. Ju ftoj juve si kryetar që ato që e ta për juve, ju ftoj që të merrni masa ndaj atyre që kanë shkaktu këtë dëm, kush do të qofshin ata duhet një për pozici. Në të ardhmen nuk jemi sigurt që për projekte të tjera, për dëmet që i shkakto dikush tjetër, ne do të përkrahim që do mtohet buxheti ose vija tjera, sepse ju e dini për të realizu ky projekt për të ndo këto mjetë, ju marë nga pozicione tjera për ndëmtu projekte tjera që është dashur të realizohet, dhe ne nuk dëshirojnë që të dëmtojnë projekte tjera për shkak keq menaxhimit të dikujt tjetër. Pra, në parim ne e përkrojmë duke kërkuar që përgjëci dhe përveç sajnë fa një arroba cilat e mekanizma që në garantoni që këtë ndërmarë ose masat që nuk dhe të kemë kërkes tjilë për një një prej pas njësa mujsh ose pas njësa dheqë. Sigurisht që sot është një takim në urgjencë për interes qytetarëve dhe ne natyrisht jemi në urgjencë dhe jemi këto. Do më shtu disa pika të cila ne gjithmonë firmi në zhvillimin e vendit dhe përkrajin e problemit vendorë.
Ti kesh ne këtë projekt. Nuk është për të rohë prodhimin vendor. Une i falenderoj shumë gjitha ta donatur, ato gjonde që kanë për të rohë këto projekte. Po, kjo është edhe një përgjësi shumë e modhe e njerëzve të cilët e kanë për cilë, dhe është orë me një projekt, me një shumë të cakume ke i ndryshe, dhe sot ne gjithë para një optit të kryu, ku është ngritje e jashtëzakonisht e modhe e një projekti. Ju e dini për mirë që në projekte, gabimet mund me qenë deri në 10%. Këtu nuk bëhet fjallë për 10%, shumë o shumë e modhe. Unë i kërkoj kryetarit që këtë çështje duhet me vazhdu. Ne natyrisht që jemi detyruar ta përkojmë këto, se është një pyetje bëhet për qytetarët e tu, për neve gjithë, dhe ky projekt nuk ka arsye që të ndodhë. Po, edhe pse sot kalon këtë fushë, ne nuk do të thotë që nuk duhet me mëri llogaritën. Unë e kisha dëshirë me shtu diçka, ndoshta nuk bëhet e tepër, në kompani të cilat konkurojnë në projekte të caktuara, sidomos në projekte të mëdha, duhet me pas një garancion bankor për kostën të cilën është fut aty, duhet me pas të garantuar me çaja punë me aty, nëse në fond e punë shtes diçka tjetër, duhet me përfundu. Jo me gjetë arsye që të cilat me të vërtet ne janë dhe nuk i dimë. Po, çfarë do arsye që të jenë, gabimet në fund me qenë që ka shtënoje, nëse është një rritje që popullet të 7 milion, në nuk i disa, sigurisht që kërë do të vinë këtu dhona, pasi që ne i këmë kërkuve për i kërëtare, ta kemë një arsye, sa ka qenë projekti, sa është do në rritja, ku janë dalimet, dhe edhe pse këtë dhe të qërë përkara dhe projekti dhe të qërë përkara, nesër mas nesër, ne dëmi të imorëm informatat e sajta dhe të adim ku po përfundar. Natyresht, në këtë rast të ndukte që kretari ka punu mirë edhe me ministra për me arritë qëllimin dhe me orë deri këtë, se interesi jo në është që këtë projekt të përfundar. Unë i përfundarë gjithë ata që ka nëmë këtë kontribut në këtë vitim, po më starojë mas njerë, që kjo që është të dhëtë në orë deri në fondë më shërruve dhe në emi ditë arsime për arsime që e një gritje ka që modë. E ndryshimin është të dhëtë. Une e ndëgjoha që përmeni edhe kretari që është në Armstrong, sigurisht që gjdo kompani, ku i ko pa iste të veta, kyqe dhe pa iste të veta, me ndër që e kërpan vetë ata për me lonë dhejë. Në do të se unë në opinio personalisht, po me ndër që është korrekte. Kështu, kësha pas dëshirë që veçanti i kryetarit të fyqen dhe vetëritim dhe të najabë një garancion të cilën ne do të apërfundrujmë me këta dhe nësë kemë të lashe tjera. Ne si grupë e asambles komunale dhe traktorës ke marrë një qëndrim që ne të apërkrahëm. Grupi parlamentar i Aliansës për Albanin e Kosovës për Prishtinë e ka trajtuar e ka analizuar në detaje këtë material për këtë njerë i urgjente të asambles komunale, por dhe me disa operejtje cilat para praktisht i thonë para poesit, ne si grupë parlamentar do të përkrahëm, për të pasë parasysh përmërsimin e cilësisë e ngrojës në kërë qytet, kjo për faktin se njëherë për gjithmonë Prishtina do të kalojnë nga ngrovja me mazut në ngrovje me avu, dhe do të jetë dikon për mirë katër të në Kosovës muaj mirë, dhe unë ndaj se me si asamblej komunale do të duhe në të armën që të kërkojmë në sëmë pak në mikësyrje dhe garanci për projekte të mba madhore, si që jam, përkatsisht si që është për Prishtines që me ndaj se është jetik. Dhe njëherë po ju thamë se njësi grupë parlamentar do të apërkramë këte. Falemderes dhe Gjëkërësus, përshëndetje për kryetarin dhe drejtorët dhe stafin odhec, këshetarë të ndërruar, të gjithë njëtë që përcilin këtë punë të këti kuvendi urgent, ne të qëndrujmë pasë arsjotimeve që i dhe kryetari edhe kolegët tjërë të për të përkakin projekt që të shkuj dhe në fund të realizohet për të mirë qytetarëve Prishtinës, sërse, ashtu kemi dhe në fjallë që do të përgjishën i për jonë. Po më bëni për shkripje një gjatë që të të përpërisoj, dhe do të gjithë kretarit, që një kamë, edhe të ambasada Gjermanë.
pse ata kompanijë ngurrojnë, nuk kanë dëshirë të marrin me vete sankcione. Unë sa i kuptoj gjërat ata nuk janë vetëm për ata kompanijë, janë edhe për komunën, janë për qytetarët e Prishtinës, janë edhe për ata vendit këtu. Sankcionet unë i mërë të dy palet kanë obligim të jenë serios në punë. Edhe unë kërkoj, edhe insistoj që kryetarit insistoj edhe më të gjithë. Pra se në shkruhe, në qëse nuk është në shkruhe ja kontrata ma ta kompani, pra se në, ose në qëse është në shkruhe, dhe t'i vjetë edhe një shtejes. Kështu si ka shku diri tash për shumë gjëra, pa sankcione, janë zvarrit punët me vite, edhe e ka pësu popullin. Nuk është mirë që ka gjenë popullin pësuj këta. Do t'i marim për gjithësi të gjithë në edhe kry punët. Besoj sa atë do të jetë më sukses më ajo, edhe më duhet të kemi drejt në ata gjëra. Në çfarë nuk është e sigurt për 10 ditë për 12 sot një muaj, po kur bëhet një muaj, kur bëhet 32 ditë, 2 ditë sa kushton. Ti pa kur të pa kur ata çka parashitë me ditë, ti thotë atë janë një ditë ti kushtin më mirë se unë, ti kushtin sa unë, ti di të të si thamë, rregulla do të rregulloj krejt. Ju falenderoj. Përshëndetje për të gjithë. Edhe ne nga Lëvizja për Bashkim mendojmë që është një projekt mjaft i mirë, duke pasur parasysh interesat e qytetarëve, që është një temë mjaft e ndihshme, edhe ne e përkrahim këtë projekt dhe mendojmë që është mirë të gjithë neve. Dhe shpresojmë që tashmë tundje mos të kemi me probleme ka së më dhasi që është janë zinjëve. Faleminderit. Partia Forte ka realizuar mirë materialin dhe konsiderojmë që kjo është një projekt shumë i rëndësishëm për qytetarët e Kosovës, veçanërisht për qytetarët e Prishtinës. Jo vetëm për faktin që me këtë projekt mund të gjenerohet nxemje me avull dhe jo me mazot si që ka qenë deri sot, por edhe për faktin që unë vetë banoj në lagjën të Ardhania dhe pritet që të përfitoj për këti projektit me këtë. Besoj që shuma prej 4-5 milion eurove nuk është problemi madhë për taksa paguese të Kosovës i bje dikur rreth 2-2 euro gjysë për person që të kontribuojnë në këtë projekt dhe besoj që deri sot do të bëjmë super ata që këto mjetet i japin edhe nëse nuk e dim në fakt se ku ka qenë në këtijimi dhe nuk ka nevoja së të kërkua logarjeze një sepse nuk është të një mune ma në të shta. Ne do të përkrahim vendimin e sotëm dhe shpresojmë që në një të ardhme, nëse jo të afërt, ndoshta pa të mesme, edhe qytetarët tjerë që po kontribuojnë sot në këtë projekt, që nuk banojnë Kosovë dhe kanë reduktime në rrymë, ndoshta çdo ditë nuk e kanë problem që një pjesë e forcave të tyre ta dajnë për banorët e Prishtinës në sesionin. Falënderoj shumë. A vesh po duhet të potencu zoti kryesues që mas leti për mund ka pas me ardhë me thonë këto dhe lajë nëse ku njësë projekte, e ka njësë tjetër kosh, unë se ku privatizu kjecin, e ka do tjetër kosh, kena probleme me kja e ka do të kosh shumë le. Por nuk obete e politike kjo. Apo është ma shumë që të ndrojmë interesin qytetarit dhe unë si kryetarit e ekzekutive kemi marrë përgjithësi për kundër gjitha këtyre problemeve që ekzistojnë. Me pas mundësi me bo për fillimit, sigurisht se kontrata ishi ku shumë ma në mënyrë rigoroze se sa që është bo. Edhe pse po e thëmë, ekspertat Gjerman që e kanë këshilu Termokosin, që kanë qenë pagun prej qeverisë Gjermane për këtë punë, e kanë draftu këtë kontratë. Edhe me gjithë këtë ekspertizë, po në dojnë nësër probleme të tila të cilat është një dekalit për 7 milion eurove dhe këna probleme kur vonohet 12. Pra, me gjitha to, dhe unë i kësha vënë mas pak të fajnë këtë partë punë, ka pas Termokosi, e jo të tjerët, pra, duhet që ta marim parasysh që kanë qenë atë shumë partë të involvuara dhe kanë shku punë që shkanë shku. I kemi pas dy rrugë. Njëna rrugë është me nalë këtë projekt, me më nalë se diçka nuk mundë me po, të këshyre njerë ku shka fajnë, edhe me metë pangrorje, si vjetë potencialisht shumë a kesh me prap ishim duke me gjithë njëtët për mazot, prap ishim duke me diskutusit dhe nuk kanë qenë para pa me budget. Dhe unë prap më me thonë se këmë kajdu me budget, por nuk është aty qështje. Qështje është që jemi para një situate kur është duke me vendosë në mënyrë urgjente. Dhe jo, lirak s'ke mujtë, ma herët sepse të kjesa ka orë, po thëmë, shumë vonë, për software nuk ka qene para pa me, po thëmë, si përgjit, nuk ka mujtë me orë, për atë asyjo dhe kemi ftu. Bile unë i kam thonë ministrave që na e qesim dhe të regullë të ndorit,
këtë çështje. Por erë puna që nuk doishin as me nal Benishin, me gjithë urdhën e qeverisë, pa u siguruar se s'po konsiston një zotim që do të thirret ndërja urgjente për me diskutuar për shkak të çmimit të importit. Bile, po ju them që çdo 6 orë kanë raportuar. Mi pak pare tha një sionar dhe mte ku s'po fillon, po në fakt ishin aty, krejt nesër fillon puna, do t'i raportojnë edhe qeverisë edhe neve në periuda 6 orëshe, dhe me thonë duke që duke me i qojnë raportet për regullë nëse si po shkon puna. A mui me garantu që i kryhet? Jo. Nuk marrë garantës për diçka cilën, dhe me thonë nuk kanë qenë gjendje as kush me garantu për shkak se janë t'involuara atë shumë parë. Indek, më thotë, nuk e marrë garancën që kryet, sepse nuk varët veç pjenere, më varët dhe për kekut edhe për Alstonit. Kek, më thotë, nuk varët veç pjenere, më varët edhe për Indekut. Pra, pja gjujnë për gjithësi. Unë e po thëmë, ta provojmë këtë, është para një jove ka qenë, po thuj se pa mundur me diskutu këtë qështin e mbyllis, kemi orë në këtë situatë, ta shë gjë asat ma shumë që i përfundës, sepse s'ka intervenime fizike, ta shumë veç intervenim softverik, por garancion që mund të kryet është njëjtë sikur se me vonë vitin e kaluar që për 30 milion përfundon krejt. Pra, unë po them që gjasat janë më të mëdha që me u kry, të gjitha këto kompani kanë të dëgjuar një letër përbashkët, kjo nuk do të thotë që na nuk do të kërkojmë përgjegjësi. Unë e thash, sipas gjitha gjasave këtë çështje do të përfundojë në arbitrazh, por shkak se kemi kontest me Intekun, Demokosi, na si aksionarët, domethënë jemi në fakt në kontest, ku ata kanë me kërku pa lapin e për disa vënesa, ndërsa na për kërkujnë përgjegjësi ligjore se edhe financiare, se kush është përgjegjës për këtë vënesë, kush është përgjegjës për punë që i nuk omri. Në interes kujt është mos mu bo, se cili ka pak në aspektin financiar. Kecit i reduktohen shqitit 30% komunën që pagun mas mirë, do të me thonë ato publikisht. Im te, këtë me do mi u vënu dhe vitin tjetër ishtu, prap mi a pagun maqina që bibine që pëndrejshë. Pra tash presioni është, unë nuk kam dorë që komuna me qenë absolutit, me thonë ata së mëjtë në zilet se komuna nuk i boni të. Na, po e krymë përgjëtësin tonë si komun, pja ofrojmë të gjitha hapsire për me bo, me kushtin që do të kërkoj përgjëtësin ligjore dhe financiare, në mënyrë që mos të ketë mo asë një absolutit që komuna apo qeveria nuk e kam bon. Në fakt, edhe komuna, edhe në këtë rast, nuk kam thonë, edhe qeveria e Republikës Kosovës, e kam po maksimumin që mos me pas arsujetim që ne si institucione po e pengojnë. Tash kam bet që ata ta kryim punën e vetë dhe ne ta kemi gronje dhe këtë gjithë. Unë i falenderoj të gjithëve për komendet e juje dhe për krahen, me vërtet është me rëndësi që në këtë situatë kur duhet me ndrojt interesin komunës, të gjithë të jemi për, prandaj unë e përshprej dhe finansim time dhe falenderimin që në këtë pik jemi unik, pa marë parasysh dhe ato dhe diskutojme edhe në mbjetërim, kritikave që mund tjenë për buqet që ku janë marrë, një po qështjen e Termokosit dhe qështjen se si po posicionuat komuna me të vërtet është për të lëtruar. Falinderit. Kur shash, për regullimin e ndarjes e mjetëve në shumë prej 2.970.000, atë konstatoj se unanimisht u morë në vendimi për ndarjen e shumës prej 2.970.000.